Tek partite e reja, dallon ajo ish kryetare së kuvendit zonjës Jozefina Topalli me lëvizjen për ndryshim. Në rrjetet sociale pati një linçim në thonjza apo një sulm kryesisht të militantëve ndaj saj, sepse fillimisht ajo u përforcoi do të shkonte te bindja demokratike e Astrid Patosit, por në fakt ajo shpalli lëvizjen e saj. Si të duket kjo lëvizje e zonjës Topalli? Edhe ajo, edhe asaj janë erur syt nga hakmarrja, prandaj është duke e bërë gjithë këtë? Një pjesë e madhe politikanëve të Shqipërisë mendojnë se Shqipëria u ka borxh atyre, jo ato Shqipërisë, dhe ato a disi sillen nga ndonjëherë. Tash ti them, është det të vlerësojsh kanësh, po ku ta dish ata njerëz të ndjehen. Mandej, e dini si është politika? Politika është pak si ekrani televiziv, ku njëherë del edhe mandej dihesh si i lan anësh kur të hekin, edhe prandaj njerëzit s'mund të largohen. Edhe po sa çit politikë, thyni ju, ajo ju ka sjell privilegje, ajo ju ka mësuar të jeni në qendër të vëmendjes, të vleni më shumë se që vleni, edhe ju nuk mund ta pranoni më atë të rritin, edhe ju mendoni se vendi vuan për ju, ajo ju për vendin. Edhe në këtë eleksion unë mendoj se edhe shini, kryetari i parlamentit i mori të gjitha, ishte edhe kryetari i parlamentit. Ajo tregoi çfarë din, si edhe shumë të tjerë që janë ende në skenën politike sipas me që duhet të largohen. Dhe ç'duhet më shumë t'ju jep aty në Shqipëri? Me vërtet ç'duhet më shumë t'ju jep Shqipëria? Apo duhet të shtohet edhe pyetja tjetër. Ç'mund t'i japin ato më shumë Shqipërisë se ç'i dha? A ne e dim se çfarë i dha? Në më shumë të në rastet i dha grindje, përfituan shumë, të gjithë ata jetojnë shumë mirë. Edhe le mos tankohen, edhe ata nuk guxojnë të thonë që ne s'kemi, se ne e dim çfarë kanë ata, se ne shetisim në për Shqipëri dhe tash ti aty ardhën një njerëz, na i tregojnë se cilat godinat ku janë. Dhe kështu që unë do ta përsëris. Shqipëria do e ketë shumë të vështirë të çlirohet nga njerëzit që mendojnë se Shqipëria është, se politika është biznesi më fitimprurës, ku nuk duhet të investosh asgjë, a ku fiton shumë. Edhe sepse si kur ishte ndryshe, ato nuk do vraponin gjithaq. Edhe okay. Në fundit, në këto rrethana, me vërtet në këto rrethana, ju duhet të keni shumë liksin vetvete që ta damtoni edhe partin tuaj që ju ka ngritur, që ju ka pru aty ku jeni, edhe pa të cilën, shini, shumë veta, sikur mos ishte PD-ja... Nuk do të ishin ata që janë, po, normal. Jo, ne nuk do e dinim që jetojnë në Shqipëri. Nuk do i njohim.